nëse të thonë se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i është dhënë shefaati dhe andaj përderisa i është dhënë shefaati ka një pozitë të veçantë tek Allahu subhanahu wa taala, andaj neve na lejohet që të kërkojmë shefaat nga Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem. Përgjigje është me të vërtet, Allah azze vë gjelja ka dhënë shefatin Muhammedit a.s. Mirë po ka ndaluar që të kërkohet prej dikuj tjetër përpos Allah subhanahu wa ta'ala. Qështët Allah azze vë gjelë, wa enel mesajjide lillahi, fela të da'u me Allahi e hada. Thotë Allah ta'ala dhe mua më shpalët se gjamit janë të veçanta vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe mos adhuroni zbashku me Allahun diqë tjetër. Suratul Gjin, ajeti 18. Shefaati nuk i është dhënë vetëm Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Shefaati është dhënë edhe fëmijëve të vdekur. Ata fëmijë do të bëjnë shefaat, do të ndërmjetësojnë për prindërit e tyre. Po ashtu shahidët, ata të cilët kanë luftuar në rrugt të Allahut azza wa xal, do të jenë ndërmjetës. Po ashtu me lajket e Allahut azza wa xal. Andaj lutja duhet të bëhet që këta ndërmjetësuesa të jenë tek Allahu azza wa xal vetëm prej Allahut subhanahu wa taala dhe prej askujt tjetër. Janë dy lutje, një lutje që është e sakt dhe lutja tjetër që është gabim, që është e pasakt. Lutja e parë e sakt është, o Allah, ma mundëso, ma bën nasip, që me qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, shefaat ndërmjetësues të këti. Dhe lutja tjetër, shefaat ja Rasul Allah. O i dërguar e Allahut, më ndërmjetëso, ndërmjetëso të kallahu subhanahu wa taala. E parë është e sakt dhe e dyta është e pasakt. Sepse në të parën po kërkon prej Allahut që Muhamedi a.s. të jetë ndërmjetësues, ndërsa tek e dyta, tek duaja e dytë po kërkon nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.